Ushtria kineze ka nisur një stërvitje 3 ditore ku do të simuloj rrethimin e Tajvanit. Pekini, i cili e sheh Tajvanin si një rajon të shkëputur të vetin, e quajti operacionin si një paralajmërim të ashpër për qeverinë e ishullit. Stërvitjet nisën pak orë pasi presidentja Tsai Ing-ëen u rikthye nga një udhëtim në Shtetet e Bashkuara dhe deklaroi se qeveria e saj do të vazhdojë të punojë me Washingtonin dhe demokracitë e tjera, teksa ishulli përballet me ekspansionizmin e vazhdueshëm autoritar nga Kina. Ministria e Mbrojtjes në Tajvan tha se 42 avionë ushtarakë të Kinës dhe anije kishin kaluar atë që konsiderohet si kufi jo zyrtar ujor në rripin e Tajvanit. Sipas medias shtetërore kineze, gjatë stërvitjes do të simulohen patrullime dhe avancime rreth ishullit të Tajvanit, duke formuar rrethim të plotë dhe pozicion parandalues, siç u tha, artileri për raketa me rreze të gjatë veprimi, bombardues detar, avion lufte e të tjerë janë pozicionuar nga ushtria kineze. Në një video mesazh të publikuar gjatë së shtunës, forcat armatosura të Tajvanit deklaruan se do të monitoronin situatën pa i përshkallëzuar tensionet. Videoja tregon forcat e ushtrisë, marinës dhe ato ajrore teksa stërviten dhe monitorojnë lëvizjet e Kinës. Tajvani e konsideron veten si shtet sovran, me kushtetutën dhe udhëheqësit e tij, por Kina e sheh atë si rajon të vetin, të cilin synon ta marrë nën kontroll edhe me forcë nëse do të jetë e nevojshme. Presidenti Xi Jinping ka thënë se ribashkimi me Tajvanin, siç e ka quajtur, duhet të përmbushet.